Do të flasim për funksionin toString. Kemi deklaruar dy variabla, një të tipit plot dhe një të tipit string. Thjesht kemi bërë outputin e saj, pra kemi bërë outputin dhe dua të bëj një tip modifikimi të tillë. Për shembull, kjo se them str plus baraz me nam dhe pres të dalë ndonjë output, pra pres të dalë ky output, pra të dalë fjala result me pika dhe ndale 123. Dhe shikoni, është thjesht ma nxjerr bosh, ose ma nxjerr këtu me tip karakteri këtu të panjohur. Okay? Pra nuk e njofi se pra çfarë po kërkoj të mbledh këtu. Por kërkoj të mbledh një string, pra që është stringu jon, dhe po i shtoj një numër. Por nuk mundet do që ti të mbledhësh stringet me numrat. Atëherë për ta bërë këtë gjë, duhet që ne të vendosim të gjitha këto në të njëjtin tip. Atëherë le të përdorim, pra mendoj që numrin ta kthejmë në string dhe jo stringun ta kthejmë në numër. E kemi më të thjeshtë. Atëherë të përdorim funksionin string dhe thjesht në parametër vendos thjesht none. Dhe shikojmë. Kjo është pamja.